Deputetët e Partisë Socialiste në Komisionin Parlamentar të Ekonomi e Financave filluan mbledhjen për projekt buxhetin e vitit 2024, duke vendosur mbi tavolinë një tepsi me baklava dhe me deklaratën se ky buxhet do jetë lule për mirëqenien e popullit dhe zhvillimin e vendit. Por prapa tepsis së baklavas dhe fasadës së buxhetit lule, qeveria po mban të fshehtë skemën e marrjes së një borxhi tjetër që do marrë në vitin 2024. Cili nuk do ta deklaroj gjatë diskutimit, por do ta shpall pas miratimit të tij e do ta ekzekutoj me amendime buxheti. Informacioni që ka siguruar pamfleti nga Drejtoria e Hartimit Buxhetor të Ministrisë së Financave bën me dije se gjatë vitit 2024 qeveria ka planifikuar të marrë dy borxhe në formë eurobondi me vlerë totale 1.1 miliard euro nga tregjet e huaja private në bursën financiare. Borxhin e parë me vlerë 500 milion euro qeveria shqiptare do ta kërkojë në fund të muajit janar 2024 me interes deri 7.8% dhe afat kohor shlyerje 15 vite. Kjo sipas ekspertëve të buxhetit në Ministrinë e Financave është emergjente për fuqinë paguese buxhetore të vitit 2024. Përgatitjet e fsheta për të siguruar kanë nisur në fillim të tetorit 2023. Duke aktivizuar agentët financiar që kanë siguruar dhe eurobondet gjatë viteve 2015-2022, borxhin e dytë me vlerë 600 milion euro, qeveria do ta kërkojë në muajin korrik 2024 dhe do pranohet me interesa 7-8% dhe me afat kohor shlyerje 20 vite, dhe procedurat për kërkimin e tij do fillojnë qysh në shkurt 2024 nga frika se mund të mos e gjejnë dot, mbasi gjatë vitit 2024 tregjet e huaja financiare do jenë më të kufizuara për shkak të krizës globale. Të dy borxhet me vlerë totale 1.1 miliard euro do përdoren për financimin e PPP-ve ekzistuese jo prodhuese e zhvatëse të buxhetit, siç e kap laboratorët mjekësor, matësit e pompave të naftës, por edhe për 5 koncesionet e reja që do japë qeveria gjatë vitit 2024, po kështu eurobondet do përdoren për të financuar administratat e qeverisjes qendrore e vendore, ujësjellësit e falimentuar dhe për të shlyer një pjesë të borxheve që bashkit kanë ndaj bankave shqiptare, enteve, agjensive të huaja, të marra për financim projektesh lokale. Marrja e këtyre dy borxheve u deklarua nga Ministri i Financave Ervin Mete në Parlament, por siç duket nxori sekretin e bablokut, prandaj nuk e ka përmendur në projekt buxhetin e vitit 2024, megjithse do jenë zëri kryesor i financimit neto për menaxhim borxhesh e likuiditetesh. Sipas të dhënave, eurobondi i parë nga kjo qeveri është marrë më 12 nëntor 2015 me vlerë 450 milion euro dhe interes 5.8%. Në vitet 2018-2023 janë marrë 5 eurobonde me vlerë totale 2.3 miliard euro dhe interes nga 6 deri në 10.5%. Ndërsa gjatë vitit 2024 do merren edhe 1.1 miliard euro borxha afat shlyerje 10 e 20 vite dhe interesa 7-8%. Për shkak se me burimet e brendshme, qeveria nuk i përballon dot likuiditetet, madje bablokut, Delina Ibrahimaj te guvernatori Djend Sejko u dështoi edhe skema e marrjes së 600 milion eurove borxh nëpërmjet shitjes së bonove dhe obligacioneve me 5-6% interes. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.